Marrëdhëniet Kosovë-Francë dhe rolin e këtij shteti në të 99-ën me ndërhyrjen e KFOR-it francez në veri të Kosovës, pjesë që mbetet ende jashtë kontrollit plot të shtetit. Për integrimin e kësaj pjese, premtim pati dhënë edhe kryetari Agim Bahtiri, me të cilin kolegja Kaltrin Zymberi tani është tek ura e Ibrit për të zhvilluar një bisedë. Po, Drini, përshëndetje prej qytetit të bukur të Mitrovicës, ashtu edhe siç qysh na mirëpriti kryetari Agim Bahtiri. Këtu afër kam do të thotë kryetarin Agim Bahtiri, me cilin do të flasim pikërisht për Mitrovicën e urën e Ibrit. Përshëndetje kryetar. Përshëndetje, kënaqësi që jemi bashkë sot këtu në urën e Ibrit. Kryetar, çdo herë kur ka vizita të nivelit Macronit, por edhe vizita të tjera, gjithmonë vije në pyetje Mitrovica. Ndoshta pikërisht Franca, pasi që ka një histori mes francezëve dhe Mitrovicës. Unë s'kisha më nda, KFOR-i është një organizatë të përbashkët për ruajtjen e rendit, jo vetëm të Mitrovicës, të Kosovës, po të botës. Është pjesë e NATO-s, është e dishme që këtë pjesë ka qenë pjesa e KFOR-it francez, dhe u përball me qytetarët si serbë dhe shqiptarë, dhe jemi në këtë situatë ku jemi tajt për shumë këtur, të rivitalizuar, të mirë kuptuar, të nënshkruar, po ende të jo të liruar, që është një politikë, në mendoj se është një politikë jo reale, cilat mahet peng kjo urë për mos më lirua prej njerëzve të cilët kanë në kokat të tyre një fotografi tjetër të Kosovës dhe pretendohet që në këtë urë të dohet Republika e Kosovës me ato të Serbisë, po kjo nuk do ndohë kur asnjëherë. Dhe unë prej këtij vendi të bëj apel të gjithë qytetarët e pjesës Verivt, por dhe të gjithë ndërkombëtarëve, por dhe të kryeministri Albi Kurti, që kjo urë të lirohet sa më shpejt që është e mundur, për arsye se kjo mbahet vetëm për çështje politike dhe për asgjë tjetër, për arsye se nuk ka gjë të bëjë me sigurinë. Ju përshën që lëvizja e lirë qytetarëve është e lërshme dhe nuk kije asnjë problem që 8 vite kemi vetëm 8 incidente, para ardhësime kanë qenë 9870 incidente, por duke punuar pa u ndalur asnjëherë. Edhe me ndërkombëtar duke falendëruar gjithë ata që më kanë ndihmuar, sidomos ambasadën amerikane, angleze, gjermane, holandeze, po të tjerët që më kanë ndihmuar për të krijuar paqen, mi falendëruar edhe policinë e Kosovës që ka qenë në nivelin më të lartë, gjyqësinë, hetusinë dhe këtë këtu e kemi bërë qyteti sot të jetë i lirë, televizin qytetar të lirë, por dëshiroj që edhe kjo urë të jetë e lirë dhe për makina, parasysh se s'ka asnjë arsye që kjo urë të jetë e bllokuar. Ju që 8 vjetë gëzoni postin e kryetarit Mitrovicës Jugut, në veri ndërkohë janë ndru vazhdimisht kryetarët. Mirë po, është një fotografi kështu kur erdhët në krye të Mitrovicës, pati të lëshu disa plumba, ku edhe pati të premtu revitalizimin e plot të urës, do të thotë edhe lirimin për vetura. Çka ndodhi më pas? Kush heziton? Simboli paqes janë plumbat çdo herë. Dhe aty ku ka paqe dhe edhe sot kemi shumë plumba para. Ku ka paqe dhe siguri janë edhe plumbat. Por kjo pjesë e urës, kur ka pasur më shumë në 2018, është proceduar një marrëveshje msheftë mes presidentit të atëhershëm të Hashim Thaqit dhe presidentit të Serbisë për ndaljen e Kosovës, dhe kjo met nërhije për arsye se ishte një punë më e madhe cilat dëshirojnë edhe bashkia ndërkombëtare të realizojnë, me pëlqimin e dy kryetarëve të shteteve të Kosovës dhe Serbisë. Por atëherë kom pas thënë se epicentrin e atij projekti do të ketë në Mitrovica i tërmet, i cili do të shpërndahet nëpër këtë Kosovën dhe Matutje. Sepse ne nuk jemi shumë të vogël, se cili prej neve duke nisë nga kryeministri edhe dhe një qytetar më i vogël
që të falemi apo të ndajmë apo të bëjmë marrëveshje me një tokë ku derdh gjaku i shqiptarit. Gjaku i derdhur i qytetarëve tonë, pas pararsëve tonë, është e shajt. Ai nuk guxon asnjëherë të lëviz, sepse ata kanë luftuar për këtë vend, dhe ata janë meritorë më të mëdhej për këtë vend, dhe ne jemi shërptorë të tyre për të quar amanetin e tyre në vend. Dhe kjo unë mendoj dhe shpresoj, dhe unë derisa unë jam kryetar, do të jetë ashtu çish ata kanë menduar. Çish ata kanë dhënë jetën, çish nënat e tyre janë mbet pa djemt e tyre, vajzat e tyre, çish fëmijët e tyre u mbet pa babën e tyre dhe pa nënën e tyre për lirinë e shtrajt që i gëzojmë sot, dhe nuk e ka të drejtë asnjë askush që të negocion këtë temë. Zoti Batiri, sa keni pas mundësi me fol me kryeministrin Kurti pikërisht për këtë pjesë, duke pas parasysh që ju në ndërkohë keni pas edhe bashkëpunime me kryetarët e komunës Veriut? Unë me zotin Kurti kam biseduar prej 2014. Por tash është në pushtet, është më ndryshe. Në rregull, po ka filluar prej 2014, sepse ju e dini këtu ka qenë me tonelata arër, kanë qenë gjembat dhe tenkat duke e ruajtur këtë pjesë, sepse pararsët e mi kanë dashur të ngrisin tensione dhe të bëjnë të pamundurën që dikush lëviz në pjesën e epër për pas kriminalet, të cilët kanë kontrabanduar dhe në pasuruar edhe në serbët dhe shqiptarët. Dhe me zotin Kurti kemi biseduar edhe për territorin mes dy komunave të kufejt administrativ, dhe jemi përcaktuar të jemi një, të bashkuar, edhe sot jemi të bashkuar për të mbrojtur çdo plan territorit të Republikës Kosovës. Sot kur pikërisht kryeministri Kurti është nisur për në Francë për në takimin me presidentin Macron, ambasada amerikane i ka dorëzuar kryeministrit ndoshta kontratën, marrëveshjen për ujmanin. E keni parë ju këtë kontratë apo edhe këtë lajm? Unë nuk e kam parë personalisht, por kam dëgjuar e kam studiuar. E ka një marrëveshje me kryeministrin më parë, siç e dim gjithë ne. Dhe ne do të analizojmë çka është mirë, ne do të pajtohemi, po çfarë është mirë nuk do të pajtohemi. Pasuria e Kosovës nuk mund të tërësua, nuk mund askush të vendos me pasurinë e Kosovës, dhe na do të shqyrtojmë cilat janë ato, se kom pa ende, dhe do të shohim pikë për pikë se edhe zoti Kurti, por edhe gjithë ne duhet ta dimë se vetëm si të barabartë mes dy shteteve, për të ndarë edhe pasuninë, me buda edhe kufirin, i cili është i përcaktuar atë, nuk do të ketë kërkush të drejtë ndryshe për pas ato që është sot. A mendoni që Kurti do ta respektojë marrëveshjen e 4 shtatorit duke përfshi edhe për liçenin e ujmanit, sepse vazhdimisht si ai, por edhe zëri, zëdhënësit qeverisë, në këtë rast është zëri i kryeministit Kurti, thonë që marrëveshja e 4 shtatorit e arritur në Washington është e një qeverie ilegale dhe si e tillë nuk ka pëlqim për respektim. Unë po ju them se ende nuk kam biseduar me Kurtin për këtë pjesë, por e di se Kurti është shumë i vetëdijshëm se çka do të merr hapat e matutjeshme, por unë besoj shumë te ai, para arsye se më ka instaluar në kokën time një vizion të qartë të tij. Dhe si tillë, që të unë kam kuptuar, unë i marrë dhe i kam bashkangjit për një partijës tjetër. Para arsye se vizioni im edhe tina në këtë pikë është i njëjtë. Dhe unë mendoj se zoti Kurti nuk do të lëviz as një centimetër në drejtim të shmangjes se kërkesës të atyre që kanë dhënë jetën për këtë vend. Flisni me shumë vetbesim për Kurtin dhe i kështu duken edhe i relaksuar, shumë sportiv. A mendoni që Kurti do t'ja u besoj kandidaturën për zgjedhjet e 17 tetorit? Është pa diskutueshme. Është pa diskutueshme. Pasi që Armend Muja dhe ai duket se ka aspirat për me qenë kandidat. Madje piku vendit ka lëshuar edhe shumë mesazhe. Secili qytetar i Mitrovicës ka të drejtë me pas aspirat. Secili qytetar ka të drejtë në bas statusit, cilët është i lëvizjes vendose edhe me hije në garë. Por unë e di se kush hen që shka me dalë. Kryetari Batiri është i padiskutueshëm. Dhe asnjë kundërkandidat, qoftë i partisë,
qoftë i partive tjera nuk ka kryetari Batiri. Zoti Batire, e keni vetë shpall kandidaturën apo e keni marrë besimin për e lëvizjes së vendosjeve? Prej 2013-ës, kur gjithë mendojshin ndryshe dhe me caktojshin me përqindje 3 deri në 5%, atëherë kam thonë se Mitrovica do të theshë në nuheqjen e Agim Batirit. Do të jetë në nuheqjen e Agim Batirit. Edhe tanit, po ju thamë se ai mandat nuk ka asnjë diskutim që kryetari Batiri do të heqë në mënyrë më të mirë të mundshme bashka me qytetarët. Unë jam një njeri qytetarëve, marr vendime me qytetarët, i ndigjoj shumë qytetarët, ulëm bisedojna me qytetarët, qoftë fshat, qoftë lagje, dhe njeri qytetarëve nuk mundet askush me mujtë. Absolut. Kështu që jam pa konkurrencë. Edhe një pyetje të fundit, me që po flisni shumë për qytetarët. A ka qenë dëshirë e qytetarëve apo e juaja kur keni thënë se Shakira do të vite këndoj për lirimin e plot të urës? Jo, ky propozim ka qenë për ndërkombëtarëve. Se pikërisht Shakira. Nuk u kam vetëm Shakira, po kanë qenë në yll i botës, siç është edhe Shakira marr pjesë në atë, që të vije këtu dhe kur bëhet hapja në 2018 që shkon e planifikume, që t'i bashkon gjithë qytetarët sërbet dhe shqiptarët, që të festojnë bashkimin e qytetit me urën e Ibrit. Kjo ka qenë një propozim i ndërkombëtarëve që unë e kam përkrah, por ndodhi aja që ndodhi, të cilët filluan negociatat për ndarjen e Kosovës, dhe kjo me të nënhije dhe ka qenë në atë kohë paralizueshme. Nuk ka qenë propozimi jam, por ka qenë propozimi ndërkombëtarëve. Faleminderit shumë për kohën, zoti Batire. Gjithat mirat, miropafshëm, urime gjithë qytetarëve të Mitrovicës për një ditë të mirë, të këndshëm me diell. Faleminderit shumë. Drine, kjo ishte lidhja me kryetarën e komunës së Mitrovicës së Jugut, zotrin Agim Batire. Faleminderit shumë Kaltrin për këto detaje nga atje. Ishte pra Kaltrin Zumberi nga Mitrovica e Jugut, gjithsesi nga